Sekretari i Partisë Demokratike të Durrësit. Për ditën e sotme, kryetari i Degës së Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferraj, ka dhënë një deklaratë për mediat mbi atë që ka cilësuar projektin pseudomadhështor të Ramës mbi transformimin e portit në turistik. Që në gjenezë, thelbi i projektit ishte ndërtimi i vilave dhe apartamenteve luksoze për oligarkët, deklaroi ai, duke shtuar se pas 7 muajsh i vetmi transformim janë zyrat e shitjes, nga ku do të fillojë dhe grabitja e pronës publike. Prej muajsh, ne si Partia Demokratike e Durrësit kemi denoncuar, kemi paraqitur fakte, kemi paraqitur argumenta se pse projekti pseudomadhështor i Edi Ramës për transformimin e portit të Durrësit në port turistik ishte thjesht një demagogji e shëmtuar e përdorur nga vetë kryeministri përpara zgjedhjeve të 25 prillit. Realiteti është krejt tjetër. Sot portin 100-vjeçar të Durrësit e kanë degraduar në këtë zyrë të rëndom të shitjesh. Që në gjenez, thelbi projektit, edhe në 3D, ishte ndërtimi i vilave dhe apartamenteve luksoze për të përfituar oligarkët. Dhe jo zhvillimi i portit në mënyrë të tillë që nga zhvillimet në port të përfitonin qytetarët e Durrësit. Këto zyra që janë grabitur portit sot do të shërbejnë si kupola nga ku do të grabiten 160 hektar tokë publike për interesat të ngushta klienteliste. Nuk ekziston asnjë dokument nga Këshilli Drejtues i Autoritetit Portual apo nga Ministria e Infrastrukturës që të legitimoj transformimin e pronës publike të portit në zyra shitjesh. Ishte fillimi i vitit 2021. Ka qenë shkurti, pra rreth 7 muaj më parë, kur qeveria Rama prezantoi projektin pseudomadhështor të transformimit të portit Durrësit në port turistik. Mbas 7 muajsh, i vetmi transformim është krijimi i këtyre zyrave të shitjes, nga ku do të fillojë grabitja e 160 hektar pronë publike. Duke siguruar se Partia Demokratike do të denoncojë në vazhdimsi këtë aferë korruptive, kryedemokrati Durrësak i ka kërkuar drejtësisë të veprojë. Ne si Parti Demokratike i kërkojmë, nxisim institucionet e reja drejtësisë, nxisim spakun, të jetojë dhe të veprojë për këtë aferë korruptive. Në kushtet e mungesës së plotë të transparencës, portin 100 vjeçar i Durrësit po degdiset pa plan dhe pa projekt në Port Romane, thjesht për t'i hapur rrugën aferës më të madhe korruptive të ndodhur në këtë qytet në 30 vitet e fundit. E vetmja përfshirje, e vetmja përzierje e Partisë Demokratike në të shkuarën, në të tashmen dhe në të ardhmen do të jetë denoncimi dhe vetëm denoncimi i kësaj afere korruptive. Sipas përfaqësuesit të opozitës, kjo është afera më e madhe korruptive e ndodhur 30 vitet e fundit. Një projekt që jo vetëm po shërben për të shndruar portin aktual, por që i hap rrugën mafjes së ndërtimit dhe oligarkëve, deklaroi Xhaferraj nga ambientet pranë portit të Durrësit. Mungon transparenca sepse kemi të bëjmë me grabitje. Teori them edhe një herë, në 30 vite tranzicion. Kjo është afera më e madhe korruptive e ndodhur në këtë qytet. Grabiten 160 hektar tokë, shkatarohet një port. Një port i lidhur me institucionet më të rëndësishme europiane, me Bankë Botërore, me Bankë Europiane për ndërtim dhe zhvillim, një port që ka një masterplan zhvillimi të mbështetur nga institucionet europiane që thotë që ka mundësinë të zhvillojë me 3 herë të rris kapacitetet, grabitet për t'i hapur rrugën mafjes së oligarkëve që janë pranë kryeministrit. U fol para 7 muajsh që do kemi një port mall turistik, mbas 7 muajsh pa asnjë dokument. Arrogancë në grabitje. Grabitet prona publike e portit që është pronë publike qytetarëve Durrësak. Merret kjo pasuri, pa asnjëve nuk është pyetur fare Këshilli Mbikëqyrës i Autoritetit Portual, as Ministria e Infrastrukturës dhe ngrihet kjo zyrë shitjesh këtu. Kjo është në të vërtetë tentakula parë e oktopodit që do grabisin 160 hektar pranë publike.